Skandali i eksportit të mbetjeve të rrezikshme metalurgjike nga porti i Durrësit është goditja më e fortë me pasoja në afatgjatë që sektori i turizmit shqiptar ka marrë deri më tani. Me këtë koment, Konfindustria shton se Ministria e Mjedisit duhet të jetë digester më vete e shkëputur nga turizmi. Duke qëndruar tek argumenti i mbetjeve, Konfindustria vënë re se ka një mungesë të plotë të oponencës për dhënien dhe kontrollin e licencimit të transportit të mbetjeve, e cila vjen nga e njëjti portofol ministror me përplasje të qartë interesi. Shprehim shqetësimin e thellë për rënien e plotë të gjithë zinxhirit institucional dhe agjensive të licencimit, kontrollit, inspektimit mjedisor dhe doganor me shfaqje të qartë të korrupsionit shtetëror, shkruhet në deklaratë. Rasti skandalit të fundit të eksportit të mbetjeve të rrezikshme industriale nga porti i Durrësit drejt vendeve të treta tregon pamundësinë objektive të kontrollit të institucioneve shtetërore për importet e mbetjeve në vend. Konfindustria i kërkon institucioneve të ekzekutivit, Kuvendit të Shqipërisë dhe Drejtësisë, përfshirë SPAK, të nxjerrin përgjegjësit që kanë krijuar kushtet për skandalin e fundit ndërkombëtar të mbetjeve industriale, duke përdorur territorin shqiptar dhe cënuar rënd interesat kombëtare.